Deputeti Demokrat Flamur Noka i ka dërguar një mesazh Engeleda Libeajt pas vendimit që u mor nga KAS për të regjistruar PD-në zgjedhjet e 14 majit me emrin e këtij fundit. Noka thot se nuk do e fal kurrë Alibeajin për atë që i ka bërë logo së Partisë Demokratike, po merremi me faktin sepse është tragjedi për demokracinë. Ajo logo, ajo parti ka përmbysur regjimin komunist. Për dhunimin e asaj nuk e falim kurrë, mund të falim për dhunimin e Bravos dhe Talibashës, por për dhunimin e asaj logos nuk e falim kurrë, thot Noka.